Dhunë e ushtruar nga elementë të opozitës gjatë protestave të fundit në Tiranë dhe kërcënimi ambasadorit të OSBE-s Bernd Borchardt kanë gjallur reagimin ashpër të partnerëve ndërkombëtar të Shqipërisë dhe veçanërisht të shteteve anëtare të OSBE-s, të cilat kanë dënuar zyrtarisht këto akte. Në mbledhjen e fundit të Këshillit të Përhershëm të OSBE-s në Vjenë, misionet e SBA-s, Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar janë shprehur zyrtarisht për këtë ngjarje, duke dënuar si akte të papranueshme për demokracinë dhunën e opozitës shqiptare dhe kërcënimin ambasadorit. Në deklaratet e tyre, të treja misionet theksojnë se dhuna e shfaqur në protestën e 11 majit shkaktoi lëndimin e policëve dhe protestuesve, si dhe dëmtime serioze të pronës, përfshirë këtu dhe rezidencën e ambasadorit të misionit të OSBE-s në Tiranë. Por në të njëjtën linjë, të treja misionet dënojnë zyrtarisht kërcënimin që është bërë ambasadorit të OSBE-s në rezidencën e tij, duke theksuar se kërcënimet ndaj zyrtarëve apo misionarëve të huaj janë antidemokratike. Të treja misionet falenderojnë në qendrimet e tyre qeverinë shqiptare për reagimin e shpejtë në mbrojtjen e rezidencës së ambasadorit. SBA, Bashkimi Evropian dhe Mbretëria e Bashkuar i bëjnë thirrje liderëve të opozitës që të marrin masa për ndalimin e akteve të dhunës në të gjitha format e saj, duke shtuar thirrjen për dialog dhe angazhimin konstruktiv në zgjidhjen e problemeve politike. Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare dënojnë dhunën që u ndërmor gjatë protestës së 11 majit në Tiranë, e cila shkaktoi lëndime dhe dëmtoi pronën. Ne dënojmë kërcënime dhe intimidimin drejt kreut të prezencës së OSBE-s në Tiranë. Ne falenderojmë qeverinë shqiptare për përgjigjen e saj të shpejtë dhe mbrojtjen e rezidencës. Dhuna dhe kërcënimet ndaj zyrtarëve të organizatave ndërkombëtare janë të papranueshme. Nuk ka vend për veprime të tilla në një demokraci moderne. I bëjmë thirrje liderëve politik të dënojnë publikisht këto veprime dhe të marrin masat e nevojshme për të parandaluar dhe dhënë fund dhunës në të gjitha format e saj. Shtetet e Bashkuara dënojnë dhunën gjatë protestës së 11 majit në Tiranë, ashtu si edhe ata që janë përgjegjës për të. Pati disa lëndime dhe dëmtime serioze të pronës, përfshirë rezidencën e kreut të prezencës së OSBE-s në Shqipëri, ambasadorit Borchardt. Asnjë diplomat apo misioni huaj përfshirë OSBE-n nuk duhet të jetë asnjëherë target i dhunës. Falenderojmë qeverinë e Shqipërisë për përgjigjen e saj të shpejtë dhe mbrojtjen e rezidencës dhe ne i kujtojmë të gjitha shteteve pjesëmarrëse për përgjegjësinë që ato kanë në këtë drejtim. Shtetet e Bashkuara përsërisin nevojën për dialog dhe angazhim konstruktiv për të zgjidhur bllokimin politik. Protestat duhet të jenë paqësore. Ne dënojmë dhunën që u ndërmor, e cila lëndoi si policinë ashtu edhe protestuesit dhe shkaktoi dëme ndaj pronës dhe ne të gjithë i bëjmë thirrje liderëve të opozitës që ta dënojnë dhunën dhe të sigurojnë që protestat që ata zhvillojnë janë paqësore dhe në përputhje me ligjin. Mbretëria e Bashkuar nënvizon mbështetjen e saj për prezencën e OSBE në Tiranë, dënon kërcënimin e ambasadorit Borchardt dhe dëmen shkaktuar rezidencës së tij zyrtare.